Detyra e arkitektëve të rizgjimit. Pas shumë prej problemeve të islamit, në ditët e sotme qëndrojnë myslimanët e formës, të cilët nuk e kanë fituar dot brenda vetes islamin e vërtet dhe nuk janë shkrirë dot me vetëdijen e sinqeritetit dhe mirësis, ihsanit. Sjelljet e tyre, që bien ndesh me kriteret e vëna në pa nga islami, mos njohja e kufive të qartë me së lejuarës dhe së ndaluarës, hedh balt mbi emrin e mbar myslimanëve, duke e prishur edhe qëndrimin e tyre. Detyra më e parë që duhet të përmbushin kalorësit e rizgjimit, është rigjallërimi edhe njëheri vlerave që kemi humbër përsa i përket jetës sonë të shpirtit dhe zemrës. Për të mundësuar që kjo të kthehet në natyrë të tyre me gjithë gjallërin e vetë. Nga kjo, varet edhe të qenët musliman formal dhe në dukje të njerëzimit. Dhe në krye të gjithë këtyre vlerave, vjen sinqeriteti. Sinqeriteti dhe pëlqimi i Allahut. Nëse do të përfytyrojmë përmbajtjen e islamit si një poezi, rima e ti është sinqeriteti dhe kjo do të thotë që çdo hap i hedhur të hidhet me një vetëdije të thellë adhurimi dhe lidhja e padiskutueshme e çdo veprimi vetëm se me Allahun. Ne e dim, sinqeritet do të thotë që çdo gjë ta bësh ashtu siç e bën, vetëm se ashtu ka urdhëruar Allahu, duke mos synuar asgjë përveç pëlqimit të tij. Siç e thot edhe Bediu Zamani i nderuar në fjalën e parë, që njeriu të veprojë për Allahun, të fillojë për Allahun, të takohet për Allahun, të veprojë në boshtin e pëlqimit e kënaqësisë së Allahut. Pra, me pak fjalë, çdo gjë ta bëj vetëm se duke pasur parasysh vetëm pëlqimin dhe kënaqësinë e Allahut. Sa herë që ti ngrem duart që të lutemi, të kërkojmë nga Zoti pëlqimin, kënaqësinë e tij dhe sinqeritet. Aq shumë e rëndësishme është kjo çështje, saqë vetëm të themi: O Zot, dua prej Teje të më japësh sinqeritet dhe pëlqimin, kënaqësinë tënde. Prap mbetet pak. Sepse përfitimi i një vetëdijeje të pastër dhe të kulluar robërimi, aq sa ta shtyj te çdo mendimi të kësibotshëm, është synimi më i madh i krijimit të njerëzit. Nga kjo pikpamje, jo vetëm pritmëritë e kësibotshme, por të mos doj as arritjen e majave të robërimit krahasi Allahut, duke mos pritur asgjë, as për sa i përket jetës së përtejme. Por ai duhet të bëj çdo gjë vetëm e vetëm për të fituar kënaqësinë e Zotit. Megjithatë, ne duhet të dim se kapja i këtij horizonti nuk është e lehtë. Ah, sa shumë gjëra ka që i kanosin sinqeritetit, që e shpojnë dhe e plagosin atë, që e brejnë atë si mola. Dëshirat njerëzore, ndjesia për të prirë nga rehatia dhe moskokçarja, dëshira për emër, përfitimet në këtë botë e të tjerë, na largojnë ne nga sinqeriteti dhe përzemërsia, krijojnë barriera që ne të hapemi nga përjetësia dhe ëngjëllorja, duke bërë që ne të humbasim gjërat më të shtrenjta për të cilat jemi të denjë. Edhe njerëzit që kanë hyrë në rrugën më të drejtë, nëse nuk jetojnë të matur e të kujdesshëm për shkak të ndjenjave të ulta dhe përfitimeve kalimtare, mund të përjetojnë thyerje të sinqeritetit. Edhe pse mund të pandehin se janë duke ecur në rrugën e Allahut, ata mund të mbeten vetëm me rënimin, pra të dalin të humbur në rrugën e fitores. Nuk është ndofar aftësie të bësh shumë punë, të arrish shumë gjëra, apo të kapërcesh vështirësi të mëdha. Aftësie vërtet është të mundësh që çdo gjë ta lidhësh me kënaqësinë e Allahut. Sepse nuk ka gjë më të lartë se sa të jesh i lidhur fort me pëlqimet e Allahut. Nëse nuk e arrini dot sinqeritetin në punët dhe shërbimet tuaja,
ju prap së prap jeni të humbur, sikur edhe krejt botës t'i ndryshoni ngjyrën. Mund të dukeni sikur keni fituar shumë në pamje të jashtme, mirë po tek Allahu përfshiheni në kategorinë e fatkeqeve. As punët që pandeheni se ja keni dalë me sukses, nuk do të kenë jetën të gjatë. Vine iki njësoj si flaka e kashtës, andaj, ju duhet të përpiqeni të kapni sinqeritetin në çdo punë e veprim tuajin, duke e mbajtur të pandërprerë përpjekjen për këtë brenda vetes. Si fitohet sinqeriteti? Njeriu e arrin sinqeritetin në bazë të thellësisë së arritur në kuptimin e artit të Allahut të madhërisëm, marifeti sani. Arritja e sinqeritetit të vërtet është e lidhur me njohjen e Allahut, marifetullah, me sundimin e kësaj të fundit mbi tërë qenjen e tij. Një njeri i till, edhe kur hap gojen, edhe kur flet, edhe kur pulit syt, edhe kur lëviz dorën apo këmbën, ai e bën këtë me vetë dijen se gjendet përpara Allahut, duke mos e hequr për asnjë çast nga mendja këtë fakt. Shikimet i ka të thella, sjelljet serioze, qëndrimin kryerënd dhe fjalët plot edukat. Çdo sjellje dhe qëndrim e ka të udhëzuar nga besimi në Zot, njohja e Zotit dhe respekti për Allahun. Ai ka besuar te Allahu, e njeh atë dhe është i mbushur plot respekt karshi ti. Nuk ka sjellje dhe qëndrime të pahishme tek ai. Nëse njohja e Allahut e rrethon qenjen e njeriut në këtë mas, duke mbizotëruar tek ai, atëherë besimi i tij bëhet i thellë dhe veprimet me sinqeritet. Detyra themelore që duhet të përmbushin të gjithë ata që vrapojnë pas përfaqësimit edhe një herë sa më dënjësisht të një lëvizje të re të rjetësimit të njerëzores dhe islamit, është pikërisht jetësimi i kësaj vetëdije adhurimit të Allahut të madhërishëm Xhelleshanuhu. Çështja nuk është vetëm ti mësosh njerëzit me namazin, nëse mund të thuhet ti bësh ata të marrë pas namazit. Aq të marrë pas namazit, sa që, si që thuhet edhe në hadithin e bekuar, dalin nga faltoria, por zemrën e lën aty, në faltore, dhe mezi e presin namazin e radhës, si kur të donin të afronin me duar. Asisoj që aq të fiksuar duhet të jem pas namazit, sa që për shembul, kur dalin nga namazi i drekës të thonë, po këta muezinët, pse nuk e thrasin sa më pare dhe ezanin e ikindis? Si kur ta kishin thirur, dhe të shkonim edhe një herë të qëndronim gatitur e duar lidhur, të robëruar për para Allahut, t'i vinim kryet për dhe dhe fytyrën t'a bënim njësh me pragun e portës Allahut, e t'i shprehim vogëlsin ton madhështisë ti. Jo vetëm të namazit, por ata duhet të jenë të marrë pas çdo adhurimi. Ata duhet të jenë shumë të vendosur në realizimin me sinqeritet dhe vetëdije për të gjitha adhurimet. Ndërsa e kundërta e vetëdijes së adhurimit kaq plot sinqeritet, është realizimi i tyre me vetëdijen kryerjes së tyre sa për t'i hequr nga rradha. Me një fjalë, të bësh adhurime pa t'u drithëruar zemra, pa e ndjerë në të gjithë neuronet e trurit adhurimin e kryer, madje duke e kryer atë në një përhumbje, se që nuk je i vetëdijshëm se për para kujt je duke qëndruar. Të paktën në kryerjen e adhurimeve me vetëdije të plot, njeriu duhet të ketë qëllim dhe përpjekje të mirëfillt. Në krye, ai mund të mos e ndjej thellësisht atë, sepse kjo varet edhe nga vendosmëria dhe përpjekjet serioze dhe të vazhdueshme. Gjunejti Bagdadiu shprehet se ka arritur horizontin e dëshiruar të adhurimit dhe njohjes së Allahut vetëm pas 60 vitesh. Njëkohësisht, Bediu Zamani i nderuar tregon se vetëm aty nga fundi i jetës ka arritur ta përmend Allahun si njerëzit që i kishte zili për përmendjet që i kishin bërë Allahut, ajsa është ndjerë si kur e tërë ekzistenca të thoshte Subhanallah së bashku me të. Rjedhimisht, e rëndësishme është që njeriu të jetë kërkues i një horizonti të këtill dhe të bëjë përpjekje për të arritur atë.
Nëse ju synoni që të hapeni në përthellësi dhe gjerësi në adhurimet tuaja, të arrini horizontin e sinqeritetit dhe mirësisë, pra ihsanit, në mos sot nesër, në mos nesër pas nesër, ju mund të arrini qëllimin tuaj. Gjëja tjetër që duhet bërë pas kësaj, t'ua tregojmë edhe të tjerëve ato që kemi ndjerë vetë. Kjo është përgjegjësia që bie mbi supet e ndjekësve të lëvizjes së rijetësimit. Siç e kemi thënë edhe në krye, kjo është përgjegjësia e shpëtimit të njerëzve nga të qenët musliman formal për t'i çuar ata drejt të qenit musliman i vërtet, duke i drejtuar ata ka jeta e zemrës dhe shpirtit. Sot, largimi i shumë njerëzve nga tortura e politikës së përditshme lidhet me forcimin e marrëdhënies së tyre me Zotin nëpërmjet kësaj rryme shpirtërore. Njeriu, për nga natyra, është i prirë ndaj gabimit. Të gjithë mund të gabojnë, mirë po njerëzit me një pjekuri të këtill pak herë dalin gënjeshtar me veten. Edhe kur zhgënjejnë, ata i drejtohen Allahut me një herë, i shprehin gjithçka në zemrë e në shpirt, pastrojnë me pendesë dhe të kërkuar falje, njollat, papastërtit dhe ndryshkun që kanë lënë gabimet dhe mëkatet e kata duke u pastruar. Nëse krijohet një bashkësi me cilësi të këtila në një vend, ata shndrohen në një farë majaje, derisa kjo gjendje fillon të përhapet nga do, por si dalgët. Ja, për një rizgjim të til ka nevoj një rëzimi i sotëm. Ka nevoj për njerës që do të ndjenë dhe do të jetojnë fenë si që patë ndjerë dhe jetuar Ebu Bekri, Omeri, Osmani dhe Alihu i nderuar radiallahu anhum e gjmain. Ajo që farë në ambetet neve është të bijeme të ngrihemi për herë me këto mendime të epërme, të përpiqemi që t'i realizojmë ato dhe t'i lutemi Allahut me përgjërim. Gjithçka tjetër, jashtë këtyre për ne është çështje e dorës së dytë.